Në lidhje me punimet shtesë të rrotës panoramike për ndërtimin e objekteve shoqëruese dhe të urave mbi lumin Vardar, është lidhur marrëveshje e re në vlerë mbi 50 milion denar, gjithësisht diku rreth 810.000 euro. Marrëveshja është firmosur ndërmjet ndërmarrjes së qarkullimit publik dhe kompanisë ndërtimore Beton Shkup, që është realizuese e projektit. E njëjta është publikuar edhe në web faqen për furnizime publike. Punimet rreth rrotës panoramike po vazhdojnë. Gjithsesi, ajo që është më e reja se do të ndërtohet një ur dhe disa ndërtime shtesë që do të kushtojnë mbi 810.000 euro. Qytetarët me qëndrime të ndara, disa mendojnë se është më mirë që po ndërtohet, ndërsa të tjerë konsiderojnë se parat për rrotën panoramike mund të furnizohen për të ndërtuar diçka që do të ishte dobishme për qytetarët. Nuk kam menduar shumë për këtë, por konsideroj se çfarë do ndërtimi i ri është i mirëseardhur. Prapa qendrës së Vjenës vrehet një rrotë e madhe. Nëse për ato bën, përse e njëta të mos vlejë edhe për ne? Mendoj se asesi nuk duhet të ndërtoj dhe mendoj se urgentisht duhet të stopohet ndërtimi i rrotës panoramike. Thjesht është e panevojshme. Këto para duhet të orientohen diku tjetër, diku ku investimi do të ishte më i zgjuar dhe ku do të shihni më ai. Ndryshe me marrëveshjen e fundit, shpenzimet për rrotën panoramike, kontraverze të stilit barok, arritën afër 20 milion euro, ndërsa shuma e përgjithshme e harxuar për projektin Shkupi 2014, si pas portalit Shkupi 2014 në Thjerrës, është rritur në 670 milion euro.